Përshëndetje miqtë e televizionit Adrianet, jemi në këtë transmetim këtu nga Pallati i Sportit Ramazan Jala i qytetit të Durrësit. Takim këtu i rrefshëm për Superkupën e Shqipërisë për këtë edicion sportiv. Tashmë gjithçka duket të gati. Skuadrat përshëndeten me njëra tjetrën. Teuta e veshur me fanela të kaltërta dhe Tirana me të bardha. Gjithçka tashmë do të jetë gati. Ju kujtojmë se përpara këtij takimi u zhvillua dhe Superkupa e femrave midis skuadrës së Tiranës dhe Flamurtarit, kampion në fuqi. Takim ky i fituar nga skuadra e Tiranës në shifrat 72-59. Me interes mjaft të madh nga sportdashti dursak pritet edhe ky takim. Të shohim se që emocione do të na përcjellë. Janë dy skuadrat më të mira të viteve të fundit, pikërisht Tirana dhe Teuta. Kanë rivalizuar mjaft fort me njëra tjetrën. Janë dhe aktualisht skuadrat që kanë mbyllur sezonin e rregullt në dy vendet e para, Tirana e para me 19 fitore dhe vetëm një humbje në tavolinë, dhe Teuta e renditur më njëherë pas skuadrës së Tiranës në vendin e dytë. Shohim dhe formacionet e skuadrave. Shohim se me që përbërje të zbres Teuta dhe skuadra e Tiranës. Gjithçka është gati, ja dhe të ndeshje do të drejtojnë tre arbitra. Erjon Hoxhaj si arbitër i parë nga Vlora dhe asistent të ti Andi Bejko si arbitër i dytë nga Tirana dhe Erlambi Tiko po nga Tirana. Ndërkohë vazhgues i këtij takimi do të jetë Bashkimi Ilo. Gjithçka do të jetë gati. Skuadra e Teutës ka zbritur në parketin e Pallatit të Sportit Ramazan Jala me këtë peshë. Kristi Gorea me numërin 4, Clemens Everest me numërin 0, me numërin 9 do të jetë Marko Miranović, do të jetë me numërin 7 Alban Çela dhe me numërin 14 Erik Kopes. Trajneri të Teutës janë Xhelal Kalaja dhe Malazezi Boba Ninic. Ndërkohë Tirana ka zbritur me këtë peshë. Me Genti Laskun me numërin 11, Endrit Hysenagollin me numërin 14, Gerti Shimën me numër 15, është numëri 6, Gjalin Bazit dhe numëri 88, Charles Strobrich. Ndërko loja sa po ka nisur, sulmi i përket skuadrës së Teutës, Everett Clemens, Çela, sulmi parë për Teutën nuk ka realizuar, jep të mundësi sulmi skuadrës së Tiranës. Shima, kapiteni Teutës është Kristi Gorea, ndërko i Tiranës është juniori Karaj që e ka nisur të takim nga stoli. Janë dy pikët e para për skuadrën e Teutës, janë dy pikët e para të realizuar nga Miranović. Teuta është në një formë mjaft të mirë, sidomos javët e fundit, dhe vjen me pretendime serioze për këtë Superkup, aq më tepër që e luan në shtëpinë e saj. Topi do të nisë nga Tirana, nga Vjansore, ishte Lasku. Strobrich tenton, nuk ka realizuar. Niset skuadra dursake. Miranović
për 3 pikë Miranović nuk realizon topi në unazën e koshit, nisë Teuta. Është skuadra e Tiranës. Nuk realizojnë. Shima gabon, gjithsesi topi i përket skuadrës Tiranës nga vjansore, është prekur për herë të fundit nga njëri prej basketbolistëve Dursak. Shkon të vjansore Lasku, topi për Hysena Gollin, Strobriç, tenton vetë, nuk realizon, por atje Hysena Golli ka kërcyer mjaft bukur mes dy tursakve, ka barazuar rezultatin, Teuta 2, Tirana 2, ka nisur e qetë kjo ndeshje, natyrisht ka shumë minuta, sulmi për Teutën, ka realizuar Everett Clemens, 2 pikë të tjera për Teutën. Për Miranović, mjaft bukur Çela, doja është në prerë, i takon në skuadrës Teutës. Clemens, nga vija fundore, Çela, Gorea, mjaft sakt Gorea. Jav bukur Kristi Gorea, 21 vjeçari i Teutës, ka shënuar 2 pikë të tjera për skuadrën dursake, dhe ishte Teuta 6-2. Strobriç për Tiranën, Gerti Shima. Xhalit Bazit nuk realizon në këtë tentativë të tij për 3 pikë. Shima, Lasku, futet poshtë tabelës. Strobriç i pasakt, rëmend topi Miranović, mjaft mirë atje, organizatori Dursak, mjaft bukur Miranović, shmang dhe Laskun, nuk realizon, por topi takon përsëri Dursakve. Pau ndaj Miranović, Marko Miranović do tjetë në vijën e gjuetjeve të lira, ka të drejtën e dy gjuetjeve Marko Miranović. Realizon në gjuetin e parë. Të shohim në gjuetin e dytë Miranović. Nuk realizon në të dytën, rëmben topin mjaft mirë Gerti Shima. Nisë Tirana, Strobriç, Lasku për Shimën, kërkon të futet brenda zonës, ndërpritet me faull nga dursakët, nga Kristi Gorea, topi takon skuadrës së Tiranës. Do të nisë loja nga vija fundore, ishte Lasku. Në basin topin Tiranasit, nisë Teuta në këtë kundërshtim. Clemens, topi përsëri për Teutën. Ka nisur më mirë loja për dursakët. Janë më të sakt, më të shpejt, organizohen më mirë. Miranović mjaft bukur ka realizuar. Ka realizuar Marko Miranović. Teuta 9, Tirana 2. Nisje mjaft e mirë e Teutës në këtë fillim loje për balë skuadrës së Tiranës. Kujtëm se në këtë Superkup të Shqipëris që po transmitojmë, Tirana luan si skuadra kampione Shqipëris, ndërsa Teuta si finaliste e Kupës së Shqipëris. Pasi kujtojmë se Tirana i ka fituar dhe kampionatin dhe kupën. Rinisit edhe njërë Teuta me organizatorin Miranović. Ka realizuar sërish Marko Miranović, mjaft mirë Miranović,
Në lojë për Tiranën është dhe Red Vogli, numri 5. Lasku kërkon të depërtoj vetë. Hysen Akolli, imbuluar mes dy dorësakëve, nuk realizon, por është shkaktuar faull ndaj Endrit Hysen Akollit. Ka të drejtën e gjuajtjeve të lira Endrit Hysen Akolli, lojtari i ekipit tonë përfaqësues. Vetëm se trajneri i Tiranës është Antonis Dukas dhe asistentët e tij Melzin Lazimi dhe Erdal Borova. Kuptojmë se Antoni Dukas është njëkohësisht dhe trajner i ekipit tonë përfaqësues. Nuk realizon në këtë gjuajtje të dytë Hysen Akolli. 11 Teuta, 3 Tirana. Clemens Gorea, Qela dhe përton vetë, ka realizuar Qela. Një pikë të tjera për Teutën, ka krijuar diferencë prej 10 pikësh skuadra e Teutës, kur kanë kaluar më shumë se 5 minuta lojë nga kjo periodë e parë. Red Vogli në të luftim me Qelën, Lasku, Lëviz Mirë, Lasku, humbet topin, nisë Teuta me Qelën, Clemens, gabojnë dursakët, hapa nga dursakët. Topi takon skuadrës së Tiranës. Strobrish edhe njërë tjetër për skuadrën e Tiranës. Shima mjaft mirë nuk realizon Hysen Akolli. Ndjek mjaft mirë aksionin e ndrit Hysen Akolli, një prej qëndrave më cilësor aktualisht në Shqipëri. Lojtar shtatlar dhe me mjaft eksperiencë në kampionatin shqiptar. Clemens për dursakët, mbulon mjaft mirë Strobrich, Gorea, lëviz mirë, nuk shënon. Topi takon skuadrës së Tiranës, është prekur nga dursakët për herë të fundit. Nga vija fundore do të niset Charles Strobrich. Shima gullohet mjaft rrep nga Gorea. Lëviz Buku Shima realizon 2 pikë për Tiranën. 7 Tirana që luan si pritse sot në Durrës. 13 Teuta. Miranovic, Erik Kopes, Qela, Alban Qela, Kopes, i pashqetësuar, realizon mjaft mirë dhe Erik Kopes, i pavëmendshëm për një moment Lasku, lufton mirë atje Miranovic, doja është ndërprerë, çojnë vendimin e gjyqtarëve, topi me statuvjet i takon në skuadrës së Tiranës, ja dhe Antonis Dukas që jep udhëzimet e tij, i shqetësuar për këtë nisje të dobët të skuadrës së tij për ballë Teutës. Tek vija anësore është Gendi Lasku. Shima, Strobrich. Kërkon të një top për Laskun. Gabojnë Tiranasit. Topi takon Teutës nga vija anësore. Është Erik Kopes që do të nisë lojën. Lojtar mjaft shtatlar që po zhvillon një kampionat mjaft mirë tek Teuta në këtë sezon. Miranovic mbasin topin basketbolistët dursak, topi takon Tiranës, Red Vogli në loj për Teutën, është futur dhe numri 10 Bruno Zyka. Jashtë fusë së lojës Kristi Gorea. Vogli, Strobrich. Strobrich ka realizuar 2 pikë për Tiranën.
9-15 rezultati në këto qaste në favor të skuadrës së Teutës. Çela i pashqetësuar, 2 pikë për Teutën. Mjaft mirë Alban Çela. Edhe ky lojtar i ardhur këtë sezon tek skuadra Dursake, 29 vjeçari Alban Çela. Teuta ka kryer edhe një zëvendësim, largohet Miranović në lojë, Bruno Hoxha me numrin 1. Në vijën e gjuajtjeve të lira është Gerti Shima për Tiranë në këtë çaste, kur kanë mbetur më pak se 2 minuta lojë nga përfundimi i periudhës së parë. Udhëheq Teuta 17-10. Ka realizuar Shima në gjuajtjen e parë. Shohim se ç'do të ndodhë në gjuajtjen e dytë. Shima i sakt dhe në gjuajtjen e dytë. Niset Teuta. Clemens drifton mjaft mirë me Stroblic. Topes lëviz mirë në driftim me Shimën. Vogli mbetet në sulm Teuta. Çela tenton Topes. Loja është ndërprer. Gabojnë në Tirana si ishte na gollin me Red Vogli. Luftojnë atje duke shaktuar faull. Në vijën e gjuajtjeve të lira Erik Kopes nuk realizon në gjuajtjen e parë. Mbetet rezultati 17 Teuta, 11 Tirana. Realizon Kopes, realizon një pik tjetër për Teutën, 18-11. Niset Tirana. Stroblic, Red Vogli për 3, nuk shënon. Rënden topin atje Clemens. Niset me shpeci Teuta. Zyka Kopes tenton vet, nuk shënon. Rënden topin Krej Strazimiri, sa po futur në fushën e lojës. Vogli, Hysena Golli, nuk shënon. Stroblic ban Tirana në lojë. Mbet të rinje topin Tirana. Clemens, nuk shënon. Topi takon Tiranës. Topi takon skuadrës së Tiranës. Është gjyqtari i parë Erjon Hoxhaj që jep të vendim. Do të nisë Tirana nga via fundore me Red Vogli. Edhe 46 sekonda loj nga përfundimi i periudhës së parë. Në udhëheqje të rezultatit është Teuta. Stroblic, Shima. Kërkon të hyjë brenda zonës Shima, poshtë tabelës, e i ndihmuar dhe nga Hysena Golli, realizon Tirana dhe 2 pikë të tjera. Gradualisht Tirana po rrit nivelin e lojës së saj dhe ka ngushtuar rezultatin tashmë në minus 5 pikë. Edhe 15 sekonda lojë. Çela shmang Red Voglin. Mbet topin Çela, niset Krej Strazimiri, çka vet Stroblic, mbet topin. Por këtu ka përfunduar. Ka përfunduar gjithçka. Është mbyllur, të nderuar miq, perioda e parë. Vetëm pas pak do të jemi për transmetimin e periudhës së dytë. Ka pak sekonda që ka filluar tashmë perioda e dytë. Ka realizuar 2 pikë Tirana në fillim të kësaj periode. Tashmë rezultati është 15-18 në favor të Teutës. Në vijën e gjuajtjeve të lira e ndrit Hysena Golli, i cili gaboi në gjuajtjen e parë, realizon në të dytën. Pika 16 për skuadrën e Tiranës. Ka ngushtuar ndjeshëm diferencën e pikëve skuadra e Tiranës. Kujtojmë se Teutën e drejtojnë Gjelal Kalaja dhe Boban Ninic. Malazezi i ardhur këtë sezon në
krye të skuadrës Dusake, ndërkohë trajneri i Tiranës është Antonios Dukas dhe asistentë të tij Lazini dhe Borova. Sulmi për Tiranën, humbur topin kapiteni Karaj, futur në këtë pjesë të dytë. Mjaft mirë te Miranović. Përfiton nga gabimi i kapitenit të Tiranës, 2 pikë për të Utën, pikët e para për skuadrën Dukësake, që në këtë takim mbështetet nga një publik i zjarrt që presin që më në fund të Utët të sjellë një trofe në Durrës. Kujtojmë se Tirana luan në këtë Superkup të Shqipërisë në cilësinë e kampiones së Shqipërisë, ndërkohë Teuta luan në cilësinë e finalistes së Kupës së Shqipërisë. Mjaft mirë atje Clemens, edhe 2 pikë të tjera për skuadrën Dursake, ka rimar veten Teuta. Rritet përsëri diferenca tashmë në plus 6 pikë. Realizojnë dhe basketbolistët kryeqytetas. 18 Tirana, 22 Teuta. Clemens në këtë pjesë të dytë, Teuta luan me këtë peshë. Clemens, Gorea, Çela, Kopes dhe Miranović. Ndërkohë skuadra e Tiranës luan me këtë përbërje. Klej Stazimiri, Shima, Endrit Hysenagolli, Red Vogli dhe Gjuzeli. Largohet Vogli, një prej lojtarëve më me eksperiencë në kampionatin shqiptar, Red Vogli. Karaj për Tiranën. Shima mbulon mjaft mirë Gorea. Shima kërkon të futet vetë poshtë tabelës. Karaj lëviz mirë. Hysenagolli nuk shënon. Nuk shënon. Topi Teutën. Në loj dhe Uruqi për Teutën në këto qaste. Ramiz Uruqi, edhe ky lojtari ardhur këtë sezon të Teuta. Miranović për Trejsa. Mjaft mirë Marko Miranović në këtë tre pikësh. Fillohet diferenca për Dursakët. 18 Tirana, 26 Teuta. Ka humbur topin Klej Stazimiri, Miranović. Mjaft mirë atje Marko Miranović. Gabim i Klej Stazimiri. Largohet nga loja Stazimiri në loj Stroprić. Ngrihet pesh entuziazmi në Palatin e Sportit Ramazan Njala të qytetit të Durrësit në mbështetje të Teutës së tyre. Në vijën e gjuetëve të lira në këto çaste është Marko Miranović. Në Unaz topi i parë nuk realizon skuadra e Teutës me Miranović. Shohim në gjuetën e dytë, Isak në gjuetën e dytë. Topi takon përsëri skuadrës së Teutës. Miranović tek vija anësore. Eri Kopes. Clemens. Gorea lëviz mirë, tenton vetë për dy, nuk shënon. Po ndjek mjaft mirë aksionin Clemens. Shmang për një moment Gjuzelin. Isak Clemens i shpëton mbulimin të Gjuzelit. 2 pikë dhe një gjuetje të lirë.
Leloj Portianën dhe Xhalil Bazit. Është larguar Gjuzeli. Realizon Kotes. 38-18 Teuta. Thellon diferencën e pikëve skuadra Teutës. Janë 2-3 minuta që Teuta po luan mjaft mirë, me një rendiment mjaft të lartë në pikët e realizuara për ballë Tiranës, e cila ka disa minuta që e ka ulur ndjeshëm nivelin e lojës së saj. Isena Golli me këtë top të kthyer nga tabela, i sakt 2 pikë për Tiranën. Ka të drejtën edhe të një gjuajtje e ndritur Isena Golli. Në lojë dhe Alban Çera për të utën, është larguar Goreja në këtë qaste, nuk shënon. Rënden topin, Kopes, Klemens për Miranović. I qetë Miranović. Klemens, Shmang, Strobrić, Isak. Vojtar mjaf cikësor dhe Klemens. Po bërë një paraqitje mjaftë mirë të skuadra e Teutës në këtë sezon. Shima. Faul i Dursakve. Do të njësë loja për Tiranën nga Vjansore. Shkon atje kapiteni Arkand Karaj. Strobrić, poshta belës shënon. I pashqetësuar Strobrić poshtë tabelës realizon 2 pikë për Tiranën, 22-32. Tirana gjendet në minus 10 pikë në këtë çaste. Erik Kopes mjaft mirë luftë për topin e parë poshtë tabelës, rënden atë Ysela Golli, nis Karajn, Shima tenton të bëjë gjithçka vetë, nuk ja del. Gjithsesi topi i takon Tiranës. Do të kemi pushim tashmë, pushim i kërkuar nga trajneri i Tiranës, Antonis Dukas. Në këtë qaste do të rinis loja, do të rinis pikërisht nga via e gjuajtjeve të lira, atje ku është e ndrit Isena Golli, numri 14 i Tiranës. Nuk shënon e ndrit Isena Golli në gjuajtjen e parë. Shkojmë në gjuhetën e dytë, nuk shënon asë në të dytën, gjithsesi topi rikthehet e basketbolistët e Tiranës, Strobrić, Shmanguruçin, Bazit, nuk shënon, rëmben topi në tje Kopes, por topi ka dalë jashtë vijës fundore pasi basketbolisti Dursak ka humbur ekuilibrin, i takon Tiranës këtë top. Kujtojmë se Tirana dhe Teuta janë dhe në fazën play-off në luftën për titullin kampion së bashku me Partizanin dhe Kamzën. Ndeshjet e play-offit do të luhen vetëm pas pak ditësh në Tirana dhe Durrës. Teuta do të ketë përballë Partizanin
në këtë fazë gjysmë finale të play-offit, të Utasi renditur e dyta dhe Partizani i treti. Tashmë kanë humbur topin Tiranasit, niset Klemens, Gorea, Kopes, Qela, tenton vetë për dy, nuk shënon, lufton mjaft mirë atje Klemens, topi përsëri për të Utën, Gorea për 3 pik, nuk realizon, Kopes, ka shënuar, ka shënuar Erik Kopes, lufton bukur basketbolistët e të Utës, luftojnë për çdo top në çdo sektor të fushës. Shima nuk shënon. Topi takon Teutës, është ndërprer loja. Diçka më shumë se 2 minuta lojë nga përfundimi i pjesës së parë. Udhëheq Teuta 34-23. Qela. Loja është ndërprer. Topi takon përsëri skuadrës të Utës. Do të rinis loja nga via fundore. Është larguar Uruçi në këtë çaste për të Utën. Në loj Zyka. Është larguar dhe Karaj për Tiranën, në loj është Lasku, Zyka, nuk shënon, Strobriç, ka rëmbyrë këtë top të kryer nga tabela, Strobriç, Lasku, për Balti Gorea, Bazit, Xhalil Bazit, Hysena Golli, shëndërprer Hysena Golli, por me faull si pas arbitrave. Kujtojmë dhe njerë se këtë ndeshje e drejtojmë Erjon Hoxhaj si arbitri parë dhe asistentët i Andi Bejko dhe Erlambi Tiko, zhgues Bashkim Milo. Ka realizuar Hysena Golli në gjuetën e parë. Shkon në minus 10 rezultate në të qaste në favor të Teutës. Në betë gjuetën e dytë Hysena Golli niset me njerë Teuta. Qela, në betë topin Qela, Shima i vetëm, nuk shënon, nuk shënon, për është kaktuar faull në dëmë të ti. është kaktuar faull në dëmë të Gerti Shimës, topi takon Tiranës. Është ngritur në këtë çaste Gerti Shima dhe shkon më njëherë në vijën e gjuetjeve të lira. Ka të drejtën e dy gjuetjeve. Gerti Shima, lojtari i ekipit tonë përfaqësues. Nuk shënon në gjuetjen e parë. Ka një dy luftim të ashpra të jemi disë Hysena Gollit dhe Erik Kopes, ndërhyjnë arbitrat për të qetësuar disi situatën. Hysena Gollit në gjuetën e dytë. Po zhvillohet një lojë mjaft e luftuar nga të dy ekipet. Të dy ekipet e kërkojnë fort të trofe të Superkupës së Shqipërisë. Në mbetë dhe gjuetën e dytë Hysena Gollit, Kopes për Klemens. Klemens i vetëm me tre kryë qytetasve në betë topin. Gjelal Bazil në visë mjaftë mirë. Lasku nuk shënon. Ja ardhua të nga mbrapa dhe Strobriç. Ka realizuar 2 pik për skuadrën e Tiranës. Për me sa duket këto 2 pik janë të pavlefshme. Pushim i kërkuar në këto qaste nga trajneri i Tiranës, Dukas.
E fillon loja me këto gjuajtje të lira, aty ku është Genti Lasku, i cili sapo ka realizuar në gjuajtjen e parë, çojmë në gjuajtjen e dytë, Lasku Isak dhe në gjuajtjen e dytë, Genti Lasku. Tashmë Tirana 26, Toyota 34. Topi takon Tiranës, do të rinisë loja nga via fundore, shkon atje Genti Lasku. ...33-vjeçari i Tiranës, Lasku, lëviz mirë, bazit, Shima për tre, nuk shënon, rëmben topin mjaft mirë atje Gorea, niset Clemens, për balti Strobrich, Clemens, ishte Zyka, shënon, mjaft mirë Zyka, 3 pik për skuadrën e Teutës. Kemi hyrë tashmë në sekondat e fundit të pjesës së parë, në pikërisht 50 sekondat e fundit. U veç Teuta 37-26. Strobrich, Shima. Humbet topin, Clemens. Niset ky sulm për skuadrën e Teutës. Çela, mjaft mirë atje për Gorea nga e djatha, nuk shënon, rëmben topi në kryer nga tabela Shima. Strobrich poshtë tabelës shënon, ka realizuar 2 pikë për Tiranën. Strobrich tashmë 28-37, rezultati në favor të Teutës. Eri Kopes, Zyka për 3, i pasak, por mjaft mirë atje Çela. Shima, niset ky sulm për Tiranën. Loja është ndërprerë. Loja është ndërprerë, dy gjuajtje të lira për Shimën. Pranvijës e gjuajtjeve të lira, Gerti Shima ka të drejtën e dy gjuajtjeve, kur kanë mbetur edhe 3 sekonda loj. Shima i sakt në gjuajtjen e parë. ...29-37 për Teutën. Shima nuk shënon në të dytën. Erik Kopes, topi gjatë për Clemens nga distanca. Pas një pushimi të shkurtër, do të jemi sërish së bashku në transmitimin e pjesës së dytë. Rikthehemi në këtë transmitim nga Pallati i Sportit Ramazan Njala, qytetit të Durrësit, ku po transmetojmë ndeshjen e basketbollit Tirana-Teuta e vlefshme për Superkupën e Shqipërisë për këtë edicion. Kujtojmë se pjesa e parë e këtij takimi u mbyll me fitoren e Teutës 37-29, një lojë më e mirë e dursakëve që dominuan mbi Tiranën thuajse në çdo drejtim. Tashmë ka pak sekonda që ka nisur kjo pjesë e dytë në vijën e gjuajtjeve të lira. Gerti Shima, kujtojmë se Tirana e ka nisur këtë pjesë e dytë me këtë peshqe. Red Vogli, Genti Lasku, Erkan Karaj, Gerti Shima dhe Endriti Senagolli, praktikisht me peshqen më të mirë që ka kjo skuadër. Ndërko, trajneri Tiranës, Antonis Dukas, dhe Teuta ka nisur me këtë peshqe. Gorea, Erik Kopes, Alban Çela, Clemens dhe Zyka, trajnerët e Teutës, Boba Ninic dhe Gjelal Kalaja. Katër pikë për Tiranën në këtë pjesë të dytë, asnjë për Teutën. E ka nisur më mirë Tirana këtë fillim loje. Sulmi për Teutën. Teuta veshur me të katërta dhe Tirana me të bardha. Humbet topin për një moment Erik Kopes. Faul sipas gjyqtarëve, faul.
Topi takon skuadrës së Tiranës. Kujtojmë se ndeshjen e drejtojnë Erjon Hoxhaj, Andi Bejko dhe Erlambi Tiko. Ndërkohë vëzhgues i kësaj ndeshje është Bashkim Milo. Sulmi për Tiranën, Erkan Karaj, Gerti Shima. Kërkon të bëj spektakl, Gerti Shima nuk ja del. Atje Ysela Golli ka realizuar. Ka ngushtuar diferencën e pikëve skuadra e Tiranës, tashmë në minus 2. Kremens, Zykaj, 2 pikë për Zykajnë dhe 2 pikët e para për Teutën në këtë pjesë të dytë. Kujtojmë se interesimi i sportdashëve Dursak për këtë ndeshje ka qenë mjaft i madh. Teuta ka shansin e artë të kthejë në Durrës pas shumë vitesh një trofe, siç është Kupa e Shqipërisë, siç është Superkupa e Shqipërisë, më falni. Teuta luan si finaliste e kupës dhe Tirana si kampione e Shqipërisë. Janë dy skuadrat më të mira që po dominojnë basketbolin shqiptar të meshkujve vitet e fundit, pikërisht Tirana dhe Teuta. Kanë diskutuar bashk çdo trofe, qoftë ky i kampionatit apo i kupës së Shqipërisë, dhe sot diskutojnë mes tyre dhe Superkupën e Shqipërisë. Dy pikë të tjera për Teutën. Shkëputet Teuta tashmë përsëri në plus 7 pikë. Shima gabon. Shima, topi takon Teutës. Do të rinisë loja nga via fundore. Erik Kopes. Kremens. Janë dy Amerikanët që luajnë këtë sezon në radhët e skuadrës Teuta Basket. Kremens, Qela, Isak Qela për 3, Alban Qela. Edhe këj lojtari ardhur këtë sezon të Teuta. Një paraqitje e mirë e Qelës. Red Vogli, Shima, Ysena Golli, kumbe topin, Qela, niset këj kundërshtimi Teutës. Kopes, Ilir, në dy lyftime Shimën. Ka shkaktuar faull Shima në dëm të Erik Kopes. Në vijën e gjuhëve të lira do të jetë Erik Kopes për Teutën. Ka realizuar Kopes në gjuhëtën e parë, ka gabuar. Ka të drejtën edhe të një gjuhëtje tjetër. Nuk shënon asë në gjuhëtën e dytë. Shima, kapiteni Karaj. Ysena Golli, topi shkurtër për Karaj. Shima, Shmangeri Kopes, Shima. Shënon Shima, shënon Shima. Fiton edhe një gjuajtje të lirë Gerti Shima. Siç bën me shenjë gjyqtari, edhe një gjuajtje e lirë për Gerti Shimën. Nuk shënon. Kremens rëmben topin e kthyer nga tabela. Niset edhe njëherë skuadra dursake. Shkarkon faull Gerti Shima në dëm të Erik Kopes. Gabimi Gerti Shimës. Pushim i kërkuar nga trajneri Antonis Dukas. Topi takon Tiranës. Kapiteni Karaj. Shima Karaj, për 3 Karaj, Isak Karaj, për 3.
20 Tirana, 25 squadra Teutis. Nisë Teuta me Clemens, Gorea, Zyka. Ishte Uruçi, Ramiz Uruçi i futur tashmë në të qaste në loj, Shima. Shmangë për një moment qelen, Vogli, kapiteni Karaj, futur bërna zonës, Shima për tre. I pasak Shima, rëmben topin Clemens, nisë Teuta. Qela, shmangë Voglin. Faul i Voglit në dëm të basketbolistit të Teutës. Gabim i tretë personal për Red Voglin. Kërkon më shumë entuziazëm Eri Kopes nga sportarësi Dursak të pranishëm këtu në Ramazan Njala në mbështetje të skuadrës Dursake. Diçka ka për të diskutuar atje trajneri i Tiranës Antonis Dukas me njërin prej arbitrave. Loja do të rilis nga via Gjuhët e Vitulira, atje ku është numri 7 i Dursakve Alban Qela. Ende s'ka nisur loja. Shohim dhe vendimin e arbitrave. Për numrin e gjuajtjeve të lira në favor të Teutës. Qela në gjuajtjen e parë. Isak Alban Qela 20-26. Qela në gjuajtjen e dytë, shënon me tabelë në gjuajtjen e dytë, edhe një gjuajtje për Alban Qelën. Shënon edhe në gjuajtjen e tretë, i stak në të tre gjuajtjet, Alban Qela, shkon me një tek vija asore, atje ku do të rinis loja, sërish në favor të Teutës. Clemens. Qela lufton nga majta e sulmit. Në balti Lasku, Qela për tre. I pasak, por atje është Erik Kopes që djek një afmira aksoni. Shakon faul i Senakoli në dëm të Erik Kopes. Gabimi 4 personal për Endrit Jusena Gollin. Erik Kopes shënon në gjuhetin e parë. Kujtojmë se për para këti takimi u luet dhe finale e Superkupës në basketbol për femra midis Tiranës dhe Flamurtarit, fituar nga skuadra e Tiranës e drejtuar nga Roland Avrami në shifrat 72-59. Rikthehet Tirana në trofet pas një dominimi total të skuadrës së Flamurtarit për shumë e shumë vite. Sulmi për Tiranën është kapiteni Erkan Karaj, kapiteni përsëri Karaj. Gjyzeli futur në fushën e lojës. Është larguar Shima. Gjelil Bazit. Topi për Tiranën. Numëri 6, Gjalil Bazit. Shima.
shënon në gjuajtjen e parë, ka të drejtën edhe të një gjuajtje tjetër. Në këtë çast rezultati është 41 Tirana, 50 Teuta. Shënon edhe në gjuajtjen e dytë. Nisë skuadra e Teutës me Clemens. Gorea në vizmir poshtë tabelës, pengohet nga Hysena Golli. Marin topin basketbolistët e Tiranës, Erkant Karaj, Xhalil Bazit. Në vizmir në qëndër, pengohet atje nga Uruqi. Faul, topi takon skuadrës kryeqytetase. Pushimi kërkuar nga trajneri i Teutës, Boban Ninic. Rikthehemi në lojë pas pushimit nga të dy skuadrat. Në vijnë gjuajtjeve të lira është Xhalil Bazit, i cili është treguar i saktë në gjuajtjen e parë. Kujtojmë se jemi në periudhën e tretë, kanë kaluar diçka më shumë se 5 minuta nga kjo period. Në udhëqit të rezultatit është skuadra e Teutës 50-44 në këto qaste. Duhet thënë se që nga fillimi i lojës Teuta gjatë gjithë kohës ka qenë në udhëqit të rezultatit. Nga dhe 2 pikë të tjera për Erik Kopes. Tirana asnjëherë nuk ka mundur të udhëqë rezultatin. Kur kujtojmë si është afruar barazimit në 2-3 raste, por pa mundur të barazoj atë. 2 pikë të tjera dhe për skuadrën e Tiranës, 26-52, udhëqme plus 6 pikë skuadra Durrësake. Zyka, Qela, Zyka i lirë, poshtë tabelës shënon. Qarkullojnë mjaft mirë topin basketbolistët e Teutës, befasojnë Tiranën. Fiton dhe një gjuajtje të lirë numri 10 i Teutës, Bruno Zyka. Edhe ky lojtar i ardhur këtë sezon në radhët e Teutës. Nuk shënon, Hysena Golli rëmben këtë top të kryer nga koshi. Organizatori Tiranës Erkant Karaj dhe kapitenis i kësaj skuadre për Balti Clemens. Karaj, Gjuzeli, hapet loja për Laskun, mjaft mirë Lasku. Gjuzeli nuk shënon. Erik Kopes, Clemens, sulmi për Teutën. Qela, edhe njerë Clemens për Balti Karaj. Clemens, Gorea, në vizmir Gorea, ja merë topin në fund atje Gjuzeli, nga bëjnë dhe Tiranasit. Ishte Karaj i pavëmëndshëm në këtë top të gjatë. Topi nga vijansori takon Teutës është Bruno Zyka. Clemens tenton vetë koshin, i pasakt Hysena Golli. Zotron mjaft mirë atë top të kryer. Karaj, Xhalil Bazit, hapet loja nga e djatha, ku është Lasku, shënon, i sakt Lasku për 3. I sakt Lasku për 3 pik. 29-54. Vazhdon të utat të udhëheqë rezultatin. Qela, Zyka poshtë tabelës shënon. Janë disa pikë radhazi të realizuar nga Zyka, i cili me mjaftë zgjuarësi i shpëton burimit të mbrojtjes së Tiranës. Xhalil Bazit,
mbe topin, edhe njëherë Tirana, me këtë top të kthyer nga tabela, Xhalil Bazit, Hysena Golli poshtë koshit, realizon, ishte një dyluftim me Erik Kopes, por më i shpejt, më i sakt, Hysena Golli, niset Teuta, Kopes, tenton vetë, nuk shënon, topi për Tiranën, Gjuzeli, në basin topin, basketbolistët të Tiranës, e jetë një gjëpën dhe basketbolistët të Dursak, nisë Tirana me kapitenin Karaj. Xhalil Bazit, tenton vetë koshin, i pasak, nisë në të kundër shumë të shpejt e Uta, Qela nuk shënon, atje mjaftë mirë Gjuzeli, kapiteni Karaj, Hysena Golli shënon, i shpëton mjaftë mirë në bulimit të Zykës, 2 pikë për Hysena Gollin, kemi mbritur në minutën e fundit të periudhës së tretë, u theqë skuadra e Teutës, 56-53, sulmi në të qaste për Teutën, ishte Gorea për 3 pikë, por nuk shënon, sekondat e fundit, Karaj, Karaj, ka humbur topin, ka humbur topin, i takon sërish topi skuadrës së Tiranës, nga vija fundore, edhe 2 sekonda loj, Lasku, shënon, shënon Lasku, 55-56. Lasku ka të drejtën edhe të një gjuajtje të lirë, ka mundësi Tirana të barazoj rezultatin, jepet shansi Tiranës të barazoj rezultatin dhe të mbyllë këtë periudhë të tretë, gjithçka në barazim, Lasku, Genti Lasku, nuk shënon, këtu përfundon, periudha e tretë, ka përfunduar periudha e tretë me fitoren e Teutës, 56-55, një pushim fare i shkurtër dhe do t'jemi sërish bashkë për periudhën e katërt. Jemi rikthyer në këtë transmetim për periudhën e katërt të Superkupës së Shqipërisë në basketbol për meshkuj, midis Teutës dhe Tiranës. Tre periudhat e para kanë përfunduar me fitoren e ngushtë të Teutës me një pikë diferencë, 56-55. Topi për Tiranën. Afrohet atje Genti Lasku në vijën e gjuajtjeve të lira, atje ku u mbyll dhe periudha e tretë, pikërisht me Laskun. Shënon Lasku dhe këtu është barazuar gjithçka. Për herë të parë rezultati është barazuar pikërisht në shifrat 56-56. Lasku kalon Tiranën përpara. Tirana e sheh veten në avantazh në këto çaste me plus një pikë diferencë. Marko Miranović është futur në fushën e lojës. Është vazhduar Gorea. Shënojnë Dursakët. Kalon përsëri përpara Teuta. Loja po bëhet mjaft emocionuese, pik më pik, si i thon llafit. Të shohim se si do të jetë finishi i kësaj ndeshje, mjaft e luftuar, si nga Teuta, shumë nga Tirana. Miranović, kundër sul për Teutën, Qela, ndërin nga mbrapa atje njëri prej Tiranasve, ishte Xhalil Bazit, topi për Teutën. Në vjansore Qela, Marko Miranović, tenton të qaj vetë, Isak Klemens poshtë tabelës, e 2 pikë të tjera për Teutën, shko në plus 3 pikë Teuta, zëvëndësim dhe tek Tirana,
Charles Stroblich në loj për Tiranën. Jusena Goli, nuk shënon Jusena Goli, zyka për Miranović. E ka lënë për minutat të tëra pushim Marko Miranović, stafi teknik i të UTS, për që një shpëllur pikërisht në finishin e kësaj ndeshje. Pasi Marko Miranović është një lojtar mjaft cilësor dhe të UTS për ballë Tiranës në këtë fund loje i duhet më shumë freski dhe pikërisht lojtar të tillë si Miranović, duke qenë të freskët, mund ta bëjnë mjaft mirë këtë gjë për të ndihmuar të UTS-n për të qenë ajo pikërisht fituese e këtij trofeu. Miranović në vijën e gjuajtjeve të lira. Ka realizuar në gjuajtjen e parë. Ka dhe një gjuajtje Marko Miranović. Xhalil Bazit jashtë lojës për Tiranën, në lojë Gjuzeli. I sakt dhe në gjuajtjen e dytë. Sulmi për Tiranën. Pjesë Trazimiri, Marko Miranović në këtë kundër shumë të shpejt. Shënon Marko Miranović. 64, 57. Ka nisur më mirë për të UTS-n kjo periudhë e fundit. Stroblich. Gjuzeli, Lasku. I pasak, Clemens, kundër sulmi shpejt. Clemens, kërkon të zgjidh gjithë shkar vetë. Topi për të UTS-n. Entuziazëm këtu në Ramazanjala. Dursa këtë të shumë të numër në mbështetje të skuadrës të tyre të UTS-a. Në vijën e gjuajtjeve të lira është Clemens. Nuk ka mundur të realizojë në gjuajtjen e parë. Ka të drejtën edhe të një gjuajtje tjetër. Shënon në gjuajtjen e dytë. Stroblich. Gjuzeli. Lasku. Futet vetë poshtë tabelës, shënon. 59-65, ka krijuar një distancë pikërisht e UTS-a në këtë fillim të periudhës së katërt. Marko Miranović. Gaboi ndursakët, topi takon Tiranës. Do të niset Tirana. Nga vjen sore shkon në Klein Strazimiri, numri 4 i Tiranës. Stroblich. Pengon një fëmijë atje Erik Kopes. Niset Çela për të UTS-n. Çela. Mes dy basketbolistëve të Tiranës, Marko Miranović. Humbet topin për një çast. Topi takon Tiranës nga vija anësore. Ky është vendimi i arbitrave. Topi takon Tiranës. Pran topit tek vija anësore është Klein Strazimiri, i cili ka luajtur për një sezon në radhët e të UTS-s në sezonin 2015-2016. Gjuzeli. Është Genti Lasku. Për 3, i sakt Genti Lasku për 3 pik. Në kushton diferencën Tirana në minus 3 në këto qaste. Miranović për balti Strazimiri. Faulli Strazimirit në dëm të Miranović.
Tek vijansore është Gjenti Çela, ishte gabim i dytë për Strazimirin. Çela topi qatë për Zykën, Miranović. Miranović kërkon të depërtoj vetë, ka shënuar Miranović. Njoft mirë Marko Miranović. Zëvëndësim të Tirana. Largohet Stazimiri. Gjallin Bazit në loj për skuadrën e Tiranës. Marko Miranović. Një gjuajtje e lirë për të Isak. Thelon diferencën e pikëve të Uta tashmë në plus 6 pikë. Strobriç. Gjallin Bazit në vizmir. Nuk shënon, nuk shënon, por ka të drejtën e dy gjuajtjeve të lira. Gjallin Bazit. Në loj Gorea për të Utën, largohet Zyka. Në loj dhe Shima për Tiranën, largohet Gjuzeli. Të dy trajnerët kërkojnë cilësi dhe freski në fushën e lojës, pasi finishi gjithmonë është i vështirë dhe kërkon një përqendrim maksimal. Nga dy të mundshme realizon një Gjalil Bazit për Tiranën, 63-68. Ka kaluar 4 minuta e 30 sekonda nga kjo periudhë e fundit. Vazhdon të Uta të udhëheq rezultatin. Që një moment i vetëm, kur Tirana vetëm për një qast kaloi në avantazh, por më njëherë të Uta e ka rimar veten duke kaluar përsëri përpara dhe tashmë është vetëm në plus 5 pikë. Shënon, shënon Miranović, 69-63. Edhe një gjuajtje tjetër për Marko Miranović. Nuk shënon. Topi për Tiranën. Lasku. Është shtyra të Jeshima, por pa faul. Organizatori Tiranës, Strobriç. Shima, Strobriç. Për Balti Miranović. Strobriç me tabel nuk shënon, por atje si gjithmon Jusena Goli poshtë tabelës, i sakt në të tila situata e ndrit Jusena Goli, 2 pik për skuadrën e Tiranës, 65-69. Sulmish për të Utën. Miranović kërkon të çaj vetë. Miranović humbet topin. Jusena Goli niset ky sulmi shpejt për Tiranën. Strobriç shënon, shënon Tirana, por me sa duket koshi është i pavlefshëm. Si pas arbitrave, koshi do të jetë i vlefshëm. Tirana shënon dhe 2 pikë të tjera, 67-69. Koshi për Tiranën është i vlefshëm dhe ka të drejtën. E gjuajtjeve të lira, Strobriç. Jo, loja do të nisë nga vija fundore. Loja do të nisë nga vija fundore për të Utën. Ishte Gorea që nisi lojën për Miranović. Miranović shmang Gjalil për një moment. Shima gabon Miranović. Niset kysun për Tiranën. Gjalil Bazit. Strobriç. Edhe 7 sekonda nga sulmi Tiranës. Topi takon përsëri Tiranës. Është prekur me sa duket për të fundit nga Dursakët.
pushimi kërkuar nga stafi teknik i Teutës në këto momente. Do të rifilloj loja me këtë top në favor të skuadrës së Tiranës. Tek via fundore është Genti Lasku. Shima mbet topin, Shima, por nëse duket është shkaktuar faull në dëm të Gerti Shimës. Topi takon përsëri Tiranës. Nëse duket sipas arbitrave të kësaj ndeshje Shimës e kanë marrë topin me faull. Te vija sore Lasku, Hysena Golli, Strobriç, Shima, putet vetë për një moment në qendër Gabon, me topin Çela, kundërshtun për Teutën. Çela, njëftë mirë, Çela, shënon, shënon Çela, shënon dhe ngre peshë entuziasmin të në Ramazan Njala, e Teuta kalon në plus 4 pikë në këtë qaste, ku kanë mbetur dhe 3 minuta e 35 sekonda loj, një gjuajtje e lirë edhe për Alban Çelën, gjuajtje e lirë për Alban Çelën, pas atij 2 pikë të realizuar, i sakt dhe në këtë gjuajtje e lirë Çela, niset ky sulm për Tiranën, Strobriç, mbulojnë rep të Dursakët, Hysena Golli, deljarë zonës, Xhalil Bazit, shënon, shënon me tabel Xhalil Bazit. 69-72. Marko Miranović për Teutën. Për balti Xhalil Bazit, Miranović për 3. Nuk shënon. Çela, faull në dëm të Çelës. Faull në dëm të Çelës. Topi sërish për Teutën. Çela ka realizuar në gjuetën e parë. Ka qenë një ndeshje mjaft e bukur nga të dyja skuadrat, po sidomos nga skuadra e Teutës, e cila sot ka zhvilluar një ndeshje mjaft të mirë përballë një skuadre siç është Tirana. Dhe me merit është në udhëheqje të rezultatit. Loja është ndërprerë për pak çaste. Topi takon përsëri Tiranës. Në vijën anësore nga kau i djathtë i sulmit të Tiranës është Lasku. Atje do të nisë loja. Lasku, Hysena Golli. Kombinon shkurtazi me Strobriç, Hysena Golli. Xhalil Bazit, por faull i Çelës. Ka shtyr Çela. Faull. Largohet Alban Çela nga loja. Ka përcuar numrin e gabimeve personale. Në loj Uruçi, sulmi për Tiranën. Hysena Golli dërfton mjaft mirë atje Kristi Gorea. Shima, Xhalil Bazit, faull, faull i Dursakëve në dëm të Shimës. Lufton për çdo top skuadra e Dursakëve. Zykaj në lojë për Teutën, është larguar Gorea, në vijën e gjuhëve të lira është Gerti Shima. Shënon në gjuhëtën e parë. Të shohim Shimën në gjuhëtën e dytë.
shënon dhe në gjuetin e dytë i realizon të dyja gjuetjet Gert Ishima sulmin për të utër Miranović. Uruçi ishte zykaj Miranović. Unë betopin të uta, niset Gjalil Bazit. Strobriç është penguar në momentin e fundit. Strobriç. Loja është ndërprerë, do të kemi gjuajtje të lira. Atje ku shkon pikërisht Strobriç për skuadrën e Tiranës. Shënon në gjuajtjen e parë. 72-74. Edhe 2 minuta loj deri në përfundim të ndeshjes. Strobriç shënon dhe në të dytën. 73-74. Lufton përsëri diferencën e pikëve Tirana. Lufton mirë Xhalil Bazit atje duke bërë pressing tek Miranović. Topi takon Teutës, Miranović në gjuetin, në vijën e gjuetjeve të lira. Shënon me tabelë në gjuetin e parë. Shënon dhe në të dytën. I sakt në të dy gjuetjet Marko Miranović. Strobriç. Niset ky sulm për Tiranën, Hysena Golli, Xhalil Bazit. Për tre, nuk shënon, kthehet topi nga tabela, rëmbehet nga Zykaj, Kremens. Dy lufton me Strobriç, Kremens, shkon atje Lasku, Kremens, lëviz mirë, del jashtë zonës ky top, tek Miranović. Tenton vetë, nuk shënon. Zykaj, poshta belës shënon. Zykaj, poshta belës shënon e 2 pikë të tjera për të utën. Qka të tyron trajnerin e Tiranës të kërkoj pushim në këto qaste. 73-78 rezultati. Mjaft bukur atje Miranović për Kremens. Jemi në sekondat e fundit. Kremens. Uruçi, nuk shënon, topi për Tiranën, Xhalil Bazit, faul, faul i Zykës, 22 sekonda deri në mbyllje të këtij takimi. Në loj është Superkupa e Shqipërisë, e cila luftohet që ky trofet ngrihet o nga Tirana, o nga Teuta. Ka realizuar Xhalil në gjuetin e parë. Shënon dhe në të dytën. Janë 42 sekondët e fundit. 77 Tirana, 78 Teuta. Marko Miranović. Kalojnë sekondat. Miranović. Lëviz mirë Miranović. Kumbet topi, niset ky kundër sulmi i Tiranës. Lasku, Xhalil Bazit, por në momentin e fundit është Erik Kopes që pengon lojtarin e Tiranës të realizoj. Mjaft mirë Erik Kopes i futu në fushën e lojës. Pushimi kërkuar nga stafi të utës, edhe 15 sekonda loj. Pikërisht në sekondat e fundit të krejt këti takimi, i cili përmbyllet me mjaft emocione këtu në Ramazan Njala të qytetit të Durrësit. Teuta u dhesh me 1 pik diferencë në këto qaste. Topi do t'i takoj Tiranës. Një loj mjaft e bukur nga Durrësakët. Tek vija fundore shkon Gerti Lasku të rinis lojen. 15 sekonda.
Vicena Golli. Topi përsëri për Tiranën. Edhe 14 sekonda loj. Lasku përsëri. Mbuloj një për një. Lojtarët e Teutës. Shima, Strobriç, deri jashtë zone. Strobriç, Strobriç, nuk shënon. Por atje faul, faul për Tiranën. Si shbëjnë me shenjë arbitrat, topi i takon përsëri Tiranës. Topi i takon përsëri Tiranës. Nga via fundore. Edhe 5 sekonda loj. 77, 78 për Teutën. Lasku. Xhalil. Xhalil tenton vetë, nuk shënon. Atje rëndin topi disa e tu përfundon. Përfundon gjithçka me fitoren e Teutës në shifrat 78-77. Entuziazëm i papërshkruar këtu në Ramazan Mjala të qytetit të Tursit. Teuta bëhet fituse e Superkupës së Shqipërisë për këtë edicion. Të nderuar miq, mbyllim këtu transmetimin nga Pallati i Sportit Ramazan Mjala i qytetit të Durrësit, ku kemi transmetuar këtë ndeshje, këtë super ndeshje do të thosha, midis dy skuadrave më të mira, Tiranës dhe Teutës, e cila kurzohet me sukses për Teutën, që bëhet fituese e Superkupës së Shqipërisë për këtë edicion sportiv. Të nderuar miq, e mbyllim këtu këtë transmetim, bashkë do takohemi në të tjera transmetime sportive. Mirupafshim.